Ja, për punën e krevatit. Edhe? Do të shohim çfarë do bëhet tani. Prapë u viktimizoi, erdhi më gjujti dy herë dhe më shtyu dy herë. Ndërkohë që unë vetëm ja kapja gjërat e ja leja gjërat. Pash. E tash çfarë do bëhet? Jo, ja shpjegova dhe situatën e se si rrëshkiti poshtë. Po? Që unë e tërhoqa jorganin, ai u shty vetë me këmbë dhe ra poshtë e nisi qaj. Kur i thashë unë hajde se e pashë u shtyve vetë me këmbë, e ndali qajtjen, u shtri n'krevat u ul direkte. Po. Amo kamerat nuk e kapin, se unë e kam heq lehtë jorganin. Po. Edhe fuqi edhe lehtë. Po. Në atë moment kur unë e tërheq normal, ajo shtyhet me këmbë dhe bie poshtë, kamerat nuk e kapin, nuk e masin forcën fizike të gjërave. Po. Kamera vetëm kapet që Alba ka qenë duke tërheq, ajo bie poshtë, kaq. Po. Nuk e dallojnë forcën fizike. Nuk e di çfarë do ndodhë. E ç'të tho? Asgjë, thjesht punë e madhe dalën me zarfzi, se e shoh që Ja, është bërë sepse. boz këtu, e di pse? Ky tjetri ka ardhur që të lyn me femra, shkon i jep vëmendje tjerave, njëra që më ka dhunu fizikisht, tjetra që më ka sharë edhe në familje, edhe në moral, edhe plus te puna e tradhtisë. Shkon merret edhe me tjera, me tjera, çfarë do bëj unë këto? E kupton? Po mirë, do të më japi mu zarfzi edhe hajde shne. U grosore realizova time.